mbrëma, mirë mbrëma të gjithve. Doja ta nisja me një pyetje. Keni votuar ju? Shumë mirë, po edhe nëse nuk do kishit votuar, nuk është se ka në një rëndësi të madhe. E dini sepse? Sepse nëse gjithë politikanët jashtë vëndit tonë kanë moment vendimtar, momenti kur fitojnë zgjedhjet, për shembull, u pson kthes karriera e tyre, në Shqipëri nuk është kështu. Në Shqipëri karriera një politikani pson kthes në momentin kur merr ftesë nga blendi Fevziu. Ky është momenti më i rëndësishëm në karrierën e tij si politikan. E besoni dot, karrikja në opinion është posti më i rëndësishëm për dikë. Opinion është arena e vërtetë e politikës. Madje unë nuk e kuptoj dot se si politikanët në përbot vazhdojnë dhe bëjnë politika një vend aq demode që është parlamenti. Nuk janë më vetë, hiqeni nga mendja. Ti mund të diskutosh për nuk e di 10 ligje në parlament, nuk je politikan nëse nuk të ulëret blendi me shkop në dorë. Ti mund të jesh gazetar sa të duash, mund të kesh mbaruar 10 shkolla, mund të kesh 10 diploma për gazetar në politik. Harrojeni, nëse blendi nuk të drejton me shkop, nuk të ulëret pusho dhe ti nuk bëhesh meme nesër dhe qesh gjithë Shqipëria me ty, ti përfundimisht do shkruash vetëm në një recetë kuzhine, në këto rubrikat e kuzhinës të recetave tek rubrika gruaja vegetariane. Maksimumi këtë do bësh në gazetari. Por, në këtë moment e kuptoni do të dua nga ju një duartrokitje shumë të fort për gjithë ata që karrierën e tyre në politik sot janë tek blendi, po dikur e ka nisur te çimpeka. Faleminderit. Po, tani çfarë rëndësie ka nëse ti fiton zgjedhjet e vërteta? Rëndësi ka vetëm nëse ti fiton pollet tek blendi. E keni vënë? Pastaj është aq e mërzitshme dikush që bën politik vetëm gjeni pak në parlament, bën vetëm politikanin. Te blendi ti bën gjithë ato role. Blendi të jep lloje soi rolesh, ti bën politikanin, bën atë që është kundër politikanit, bën atë tipin që është kundër atij që është kundër politikanit. Pastaj është dhe roli më i vështirë, është roli i asnjësit. Prandaj blendi e bën vetëm vetë dhe të tjerët bëjnë sikur e besojnë. Por ama, ka diçka shumë të rëndësishme që kur ka tema, si për shembull, si të pastrojnë fytyrën nga pikat e zeza, apo si të thuren kanistrat artizanale, blendi është shumë zemërgjër dhe të lejon që ti ta zgjedhësh vetë rolin që do luash. Kështu që, me gjitha të, ka disa që bëjnë dhe gabime të tipit, janë politikanë të blendi, kujtojnë se janë politikanë, e besojnë shumë rolin dhe kujtojnë se mund të vazhdojnë të jenë politikanë edhe kur dalin nga ajo studio. Që nga i moment karriera atyre në politik vdes, ata vazhdojnë me politik vetëm në vëndin më demode të botës, që është parlamenti. Dhe pasaj me ndoni dhe tjetërën. Ka disa zonja dhe zotrin të cilët ka një moment jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm në studion e blendit. Është momenti që në qovë se neve jemi mësuar që në politik të ketë vetëm politikan që vinë në pushtet dhe shkatrojnë qdo gjë që ka mbërë ata për para. E keni vënë re që bulevardi Zogu parë është prishur aq herë sa është bërë si Rocky, do quhet Zogu i 10. Tek blendi ka dhe momente dashurie të mëdha. Janë momentet si për shembull dashuria Rama Meta, Meta Berisha, Meta Rama, Meta Basha. E kuptoj që do duket pak e çuditshme që zoti Meta lëviz kaj shumë, pa i lëviz gjithmonë vetëm për hir të integrimit. Se kështu e ka emrin dhe partia, lëvizja sot për integrim. Me qita të, ka disa budalenja shtetit, si për shumë ishte një minister, i cili e dini se qëfar bëri, shkoj 5 minuta me vones në parlament dhe dha dorheqen se tha kisha përgjegjësi shumë të madhe. Është budala fare, nuk e di a i qoftë. A i qoftë, me sa duket politika e a shtetit që nga vërtet politik dhe nuk qeka si në vëndin tonë, që politika është blendi Fevziu.